Grazia Deleda, një shkrimtare e cila bën një përjashtim në letërsinë italiane, qoftë letërsinë e vjetër apo të themi bashkohore dhe moderne, duke qenë se është e vetme shkrimtare e cila ka marrë çmimin Nobel në letërsi këtu e një vit, një shekull përpara, pra në 1926. Një shkrimtare ku të themi në atë vit dhe në atë periudhë kur vetë letërsia italiane në përgjithësi ishte midis verismit dhe dekadentizmit. Dhe ma dje të themi, Grazia Deleda është një shkrimtare e cila është pozicionuar qoftë si shkrimtare e rrymës të verismit me përfaqësues Giovanni Vergën, por qoftë dhe si shkrimtare e dekadentizmit, por në të vërtet nuk është as e verismit as e dekadentizmit, për shkak sepse është parapëlqyer qoftë dhe në kritikën letrare italiane, të konsiderohet si shkrimtarja që prodhoi të themi ose ndërtoi ajo që quhet letërsi sarde. Pra, letërsi e ishullit të Sardenjës, meqense Grazia Deleda ka jetuar një pjesë të mirë të jetës, ka jetuar në Sardenja, ose themi në një vend të vogël, atëherë Katun, sot ndoshta është qytet, në Nuoro, dhe të gjitha ngjarjet zhvillohen të themi me personazhe të vendit dhe të vendimjes së saj. Duke pasur parasysh këtë gjë, Grazia Deleda nuk u shkëput pavarësisht largimit saj nga Sardenja dhe vajtjes në Rom. Personazhet dhe mjediset natyror të Sardenjës e kanë shoqëruar të gjithë vëmendarinë e letrare të Grazia Deledas. Përse më interesoi mua si përkthyese Grazia Deleda? Në përgjithësi para pëlqej të përkthej shkrimtar të cilët ne japin mesazhe. Pra nuk është thjesht nëse është një shkrimtar i një letërsie të një kombi të vogël, apo është një shkrimtar i një letërsie të një kombi të madh. Unë besoj se çdo komb do të ketë padyshim shkrimtar të mëdhenj brenda, të cilët kanë se çfarë të shprehin dhe kanë se çfarë të përcjellin. Ndaj e pashtë arsyeshme që kjo shkrimtare është duhet zërë patjetër atë rëndësinë që ka vendose një shkrimtari në pasurinë e kulturës së një vendi. Kështu që gjykoj që dhe letërsia shqipe, në rastin e Grazia Deledas, por dhe në rastin e shumë shkrimtarëve të tjerë, të cilët për fat të mirë por përkthehen në mënyrë të shkëlqyer nga përkthyes shqiptar, padyshim që pasurojnë kulturën shqiptare. Atë vakum që ndoshta e lë letërsia vendese, ky vakum dhe ky boshllëk plotësohet gjithmonë dhe kjo është historikisht e ditur, do të plotësohet gjithmonë nga prurë që vijnë nga letërsia. Në vendin tonë kemi përkthime që nga letërsia antike dhe deri në ditët tona. Kështu që gjykova që Deleda është e rëndësishme për publikun shqiptar për të kuptuar që Deleda një shekull më përpara, kur flasim për një periudhë e cila përkon edhe me periudhën e luftës së parë botërore, pra bota ishte përfshirë në një konflikt botëror, ndërkohë që Grazia Deleda kishte nisur tashmë prezantimin e veprave të saj, dhe është një nga shkrimtarët më prodhimtare, sepse ka shkruar romane, ka shkruar prozën, ka shkruar poezinë, ka shkruar teatrin, dhe duke menduar që Grazia Deleda ishte një autodidakte, atëherë në Itali, për shkak edhe të qenit femër, ajo mundi vetëm të ndiqte 4 klasë dhe atëherë ishte të ndiqte një grua ose një femër 4 klasë shkollë, një nxënëse 4 klasë shkollë ishte një çudi e madhe në Italinë e viteve 20 apo të viteve 10-20 shekullit të kaluar. Dhe madje kjo për pasionin që kishte për shkollën, klasën e 5 të themi ose klasën e 4 e përsëriti 2 herë thjesht vetëm për të qenë pjesë për të jetuar në ambientin e shkollës. Një shkrimtare e cila u vetë formua, po të lexojmë Deledën, shohim shumë nga letërsia frënge, shohim shumë nga letërsia ruse, pra ndikimin që ka pasur ajo, pa dyshim nga letërsia italiane, si që ishte Pirandello, si që ishte Giovanni Verga, por Deleda kriuj një stil të vetin, dhe ky stil i vetëm ku konsiston. Deleda është një përshkruse e jashtëzakonshme e natyrës, dhe po të lexojmë pasazhe të veçanta të romanit. Pra, ky është romani i dytë që unë përkthej nga Grazia Deleda, Mariana Sirka,
një vit e gjusë më përpara, kam qëllë romanin Nëna, dhe shpresoj shumë të plotësoj pasaj dhe me një roman tjetër, pasi gjykoj që Deleida ka një pasuri leksikore të jashtëzakonshme, e cila bën që dhe Shqipja pasaj t'i gjegjet me po atë pasuri leksikore, dhe këtu kam kuptuar që vërtet Shqipja ka një pasuri të jashtëzakonshme, atë që ti mendon se është e papërkthyeshme, pavarësisht se në teoritë e përkthimit gjithmonë thuhet që shpesh herë një fjalë apo një frazë apo një poezi është e papërkthyeshme, por aftësia e përkthyesit është pikërisht atë që të mundet atë përmbajtje që është dhënë në një gjuhë ta mund ta përcjellë në një gjuhë tjetër në një regjistër gjuhësor dhe kod gjuhësor tjetër. Kështu që jam vërtet shumë e lumtur që munda Deleidën ta sjell dy herë në gjuhën shqipe me Mariana Sirkën, duke përfaqësuar, të themi, figurën e gruas. Gracia Deleida në të gjithë romanet e saj ka në qendër gjithmonë figurën e gruas, ka në qendër gjithmonë personazhet e katundit vet, nëse do ta quajm kështu, duke filluar që nga personazhet më të pasur deri në shtresën më të ulët. Dhe kjo larmishmëri e shtresave shoqërore e bën për ta dhënë më të qartë dhe mentalitetin e kohës, pra një mentalitet i cili për shtresat e varfër është një mentalitet shumë mbytës, pasi një pasur mund t'japi dhe mund vendos edhe për jetën e njerëzve. Dhe në këtë rast, në rastin e Mariana Sirkës, që është personazhi kryesor, qoftë në roman, por të themi edhe personazhi që simbolizon figurën femërore në përgjithësi në personazhet e Gracia Deleidas, ka një emancipim të parakohshëm nëse do ta konsiderojmë kuadrin historik në cilën shkruan veprat e Gracia Deleidas. Pavarësisht se ajo është një besimtare, Gracia Deleida shpeshherë thyen edhe rregullat e fesë, ose themi normat fetare, pikërisht në përmjet personajeve të vetë. Shpeshherë në personajet e Deleidës është një prift, shpeshherë në personajet e Deleidës është një personaj i cili thyen traditën fetare, dhe ne dim fort mirë që Italia është një vënd katolik ku besimi fetar në mënyrë të veçantë në vëndet e varfrë, si që është në orë, ka pasur një, të themi, një ndikim shumë të fuqishëm dhe në jetën e përdiqme të banorve. Dhe në këtë aspekt, Deleida është shumë emancipuese, pasi na jep mesazhe shumë të fuqishme që gruaja ka nevojë të vendos vetë për fatin e vetë. Edhe pse shkon deri diku, atë hapin final, në përgjithësi Deleida nuk arrin dot ta mbylli, që ta nxjerr personazhin e gruaj një personazh fitimtar. Pra e çon deri në 95% të fitores, por atë finishin asnjëherë nuk arrin dot të themi ta shkel, për shkak sepse në të gjitha rastet bën një tërheqje të fundit, pasi gjithmonë e gjykojmë në kuadrin historik. Por Deleida është nga ato shkrimtare që ka vënë një gur themeli në emancipimin e gruas italiane. Romani është një roman i cili është një ngjarje e cila zhvillohet në një harg kohor jo shumë të gjatë. Për shkakun romani Nëna ishte një roman i zhvilluar vetëm në 2 ditë, dhe të lexosh një roman në 2 ditë tregon që ka një intensitet ngjarjesh të jashtëzakonshme. Dhe ky është një roman i cili ka zhvillimet e veta intensive për pak çaste ose për pak ditë, ka një pauzë dhe pastaj rimerr rrëfimin pas një periudhe kohe. Pra, nëse do ta shohim si kozgjatje, është një roman që ka një kozgjatje në kohë, por jo kozgjatje për sa i përket rrëfimit ose çasteve të rrëfimit brenda romanit. Padyshim Mariana Sirka, personazhi kryesor e mbetur jetime nga nëna, dërgohet nga jati vet për shkak të gjendjes familjare të varfër tek një xhaxha i cili ishte prit dhe që ishte në një farë mënyre i kamur, dhe i lën pasurinë mbas vdekjes së tij, pra ajo trashëgon një pasuri dhe themi kthehet në një shtresë të pasur të themi të shoqërisë sarde, dhe e mbetur e tillë rreth moshës 30 vjeçe, duke pasur parasysh dhe kohën, i referohemi një moshe kur në atë periudhë mosha 30 vjeçare për një grua konsiderohej një moshë e mplakur, pra i kishte kaluar rinia dhe kishte pamundur që të hynte aventurave të themi dashurore. Por Mariana Sirka gjen forcën dhe pasionin për të dashuruar me ish shërbëtorin e vet, i cili kishte fituar statusin e banditit, pra një person i cili kërkohej nga drejtësia
ndoshta në mënyrë të padrejtë, por që gjithsesi e kishte këtë të themi mbarte mbi shpinë një faj dhe po të lexojmë pasionin dhe dashurinë që ka Mariana me Simone Sole, kupton mjaft mirë ndjenjën që ka një grua, ndjenjën të cilat nuk e shuan asnjëherë, por që sigurisht pastaj përpiqet që ti mbys këto ndjenja për shkak edhe të mentalitetit. Pra ëndra e tyre thyhet në mes sepse është shoqëria, është mentaliteti, është familja, e cila nuk e lejon hapin final të dy të dashuruarve. Dhe në fund fare, për shkak të marrëdhënieve familjare, është pikërisht një kushëri i Mariana Sirkës, i cili e dashuron Mariana Sirkën, nuk e lejon një martesë të tillë dhe plagos dhe pastaj Simone Sole vdes, ndron jetë, kështu që Mariana është detyruar që të vazhdojë jetën e vetë e mbyllur për një kohë të gjatë. Mbetet përsëri ajo që kishte qenë për vite të tëra dhe në fund fare i bën një zgjidhje për cilën edhe Deleda është kritikuar nga kritika italiane pse kjo zgjidhje kur ajo martohet me dikë tjetër me cilin shihet vetëm një herë në tavolinë, por që syte e tij i rikujton syte e Simonit dhe vetëm për këtë arsye ajo i bën një zgjidhje jetës duke mos pranuar të themi të rijetoj pasionin e dashurisë, por thjesht vetëm për të themi mentalitet apo për hir të martesës, bën një martesë të sforcuar, pa u gjendur dhe pa kaluar dhe pa ndjer ato emocione që kishte ndjer me Simone Sole. Natyra në të gjithë potencialin e vet është aq e afërt me ndjenjat dhe me gjendjen shpirtërore të personazheve. Mariana Grazia Deleda është një përshkruese e natyrës dhe fenomeneve të natyrës, po të them ekselente është pak për ta thënë, pasi në përgjithësi në romanet e Deledës Era është një personazh më vete. Këtu nuk është kaj shumë Era, sesa janë dukuritë e tjera, siç është Shiu, siç është Vetëtima, siç është Bubullima, siç është siç janë zhurmët e ndryshme që vet natyra ose themi ajo që tingëllon në natyrë, qoftë zogjt apo shpendët e tjerë, bëhen personazhe që paralelisht ndjejnë dhe paralelisht jetojnë atë gjendje shpirtërore që jeton personazhi. Pra, nëse personazhi është i trazuar, natyra është e trazuar. Nëse personazhi po jeton një moment dashuror, edhe natyra duket se është e dashuruar me të gjithë elementët e saj. Që thjesht edhe për kënaqësinë tuaj, do të lexojmë dy pasazhe, pastaj u largua për në odën e vet, u kyç dhe ju afrua dritares. Hëna shëndriste në qiellin e kthjellët blu, si qielli i akve veror, e çdo fiebari lëshon termimin e vet më të ëmbël. Po prap her pas here, klitma e qoktit i ngjante rëkimit të zemrës së tokës, që mes tërë asaj qetësie vajtonte për vuajtjen e fshehtë e të pashërueshme. Prandaj dhe Mariana mendonte se duhej ta mbyllte kështu vuajtjen e saj, me pamjeve të rrejshme, plot shente fat që jeta në dukje i jepte. Të jetonte dhe të vdiste kështu, pa ngritur qoftë dhe një kim të vellës prej fytyrës së mistershme të lumturisë. Pra, vetë dy rrjeshtat e fundit e japin mjaft mirë për të kuptuar që të jetosh në mënyrë të rrethshme, duke vendosur një vello lumturie, dhe ky ishte fati i shkruar i Mariana Sirkës. Shumë faleminderit.